Në plazhin e Durrësit vazhdojnë me intensitet të lartë punimet për fazën e dytë të investimit për ndërtimin e shëtitores bregdetare. Qëllimi është që investimit të përfundojnë në fillim të muajit qershor. Fondi Shqiptar i Zhvillimit ka akorduar një fond prej 65 milion euro për investimin e fjalë, i cili parashikon ndërtimin e shëtitores, pistë biçikletash dhe mbjedhje pemesh. Shumë vend i bukur, për ne janë plotësuar gjitha gjonat, s'kemi asnjë gjë mangu, gjitha të rregulluara kemi. Asnjë gjë s'kemi, gjitha të rregulluara kemi. Shëtitoria plazhit. Shëtitoria të gjitha komplet janë të rregulluara. Ka ndryshuar si nata me ditën detyrimisht. Është gjë e mirë. Po ndryshoi krejt se ishte shumë keq aty, kishin bërë ato betonat, gjërat, andaj i hoqën. U bë një atë, gjë e mirë shumë. Ajo që vlerësohet më shumë në këtë investim është edhe zgjerimi i plazhit, pasi dallgët e detit e kishin zvogluar ndjeshëm brezin e rërës. I gjithë plazhi i madh i Durrësit do të mbushet me rërë, me qëllim që të ketë një brez ranor me gjerësi afro 100 metër.